Gëzimi i Shqipërisë është gëzimi ynë dhe hidhërimi i Shqipërisë njëkohësisht është hidhërimi ynë. E njëjtë siç e theksoi dhe miku im Zoti Edi Rama dhe në fjalën e tij, vëllai i qëndron pranë vëllait kur ka nevojë dhe jo kur thirret. Fakti që Turqia ishte një nga shtetet e para të cilët i erdhi në ndihmë Shqipërisë tregon qartë, është një shenjë, një dëshmi e qartë e këtij solidariteti të fortë mes nesh. Dhe sot po i dërzojmë këto banesa, të cilët janë gjithsej 522 njësi banimi që kanë kushtuar afërsisht 42 milion euro.